Në vazhdim e vizitave të faktorit ndërkombëtar në prag të referendumit, në Maqedoni po qëndron kryetari i Parlamentit të Slovenisë Dejan Židan, i cili vlerëson se marrëveshja për emrin me Greqinë ruan identitetin dhe gjuhën maqedonase, dhe se të dyja këto do të njihen edhe ndërkombëtarisht. Židan këtë e bëri të ditur pas takimit me kreun e kuvendit të Maqedonisë Talat Xhaferi, duke apeluar qytetarët që të dalin dhe të votojnë më 30 shtator. Zgjidhjen që ofron marrëveshja e Prespës si hap dyert e NATO-s dhe siguron fillimin e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian. Ndërsa, në të njëjtën kohë, edhe ruan identitetin maqedonas, gjuhën maqedonase, të cilët shumë kohë më parë kanë qenë shqetësimi popullit maqedonas, theksoi kryetari i Parlamentit të Slovenisë. Kryeparlamentari i Maqedonisë Talat Xhaferi tha se vizita e homologut të tij sloven Dejan Židan nuk kupton se shteti i Slovenisë mbështet referendumin dhe se ekzistojnë marrëdhënie të mira bilaterale në mes të dyja shteteve. Nuk kupton vërtetim të mbështetjes së Republikës së Slovenisë në vigjilje të referendumit më 30 shtator. Marrëdhëniet bilaterale të të dyja vendeve gati 25 vite të vendosjes së bashkëpunimit bilateral. Në kontinuitet janë në rrafshin e marrëdhënieve miqësore pa çështje të hapura mes së dyja vendeve, tha Talat Xhaferi, kryetari i kuvendit të Maqedonisë. Židan mori shembull popullatën e Slovenisë kur para 15 vitesh 90% e pjesëmarrësve në referendum për hyrjen e Slovenisë në Bashkimin Evropian votuan për. Ai tha se atë botë gjithë partitë politike ishin bashkangjitur vullnetit të popullit, duke besuar se edhe në Maqedoni do të ndodhë e njëjta gjë.